Kjo rrugë e pa asfaltuar gjendet në malet e fshatit me tre gofës të podujeves. Në për këtë rrugë kaluan ilegalisht një grupi personave nga Serbia në Kosovë, por ata u kapën nga policia kosovare. Policia e Kosovës dje pas dite në këtë vend ka hasur në dishkat të pazakont në dy vetura. Ata kanë gjetur njëmë dhjetë personat e cilet kanë kaluar kufirin ilegalisht bëhet fjalë për gjasht persona me shtetësi ruse si dhe pes me shtetësi sërbe. Policia me heret kishte marrë informacione se këta persona dhe të fute në Kosovë ilegalisht dhe ishin bërë gati të arrestonin. Personat e dyshuar se bashku me automjetet janë dërguar në stacion të policisë kufitare për intervistim dhe procedim të mëtejm, si pas procedurave të parapara ligjore. Lidhur me rastin janë njëftuar prokurori kujdesari shtetit, oda e avokatve të Kosovës dhe zyra ndërlidhse ruse në Republikën e Kosovës. E të pak të në tretë arestuar janë femijet e Radisau Peroviçit që është banor sërbi këti fshati Kosovar. A i thotë se femijet e ti nuk kishen asnjë qëllim të keq me vizitën e tyre. Një djali imi jetën dhe punën në Rusia dhe disa shoki kanë ardhur për vizit nga Rusia në fshatin ton për të parë se si e tojmë ne këtu. Peroviç që është dhe zyrtar në këshilin për komunitetin e podojevë, thotë se pos dy shtetas verus që ishin mishtë të djalit të ti, të gjithë të arrestuarit e tjerë i ka familjar të ngusht. A i se disa nga nipërit dhe mbesat kanë lindur në Rusi dhe kanë shtetësi të këti vendi, Perovic tregon arsyet se pse ata si pas ti u arrestuan. Ata i kanë arrestuar pasi që këto nuk ka pikë zyrtare të kalimit kuvitar në pjesën e rrugës ku kanë hyrë ata. Madje disa vite më par, edhe vetë Perovic ishte arrestuar. Një jetë të samë i putë. Kjo nuk është hera e parë që kemi probleme në këtë vend me policinë, pasi që unë dhe bashkorte a me jemi arrestuar dhe na kanë dërguar në stacion të policisë në Luzhan, kohë më parë. Ndërkohë me të arrestuarit është duke umarë Prokuroria Themelore e Prishtinës. Ata gjatë ditës nuk janë përgjigjur interesimit të klanit a adyshoan këta persona dhe përndonjeve i për tjetër penale dhe se a kanë kërkuar para gjykatës masë sigurie. Të heshtur rrëth kësaj kanë qëndruar dhe gjykatat themelore e Prishtinës, Ndërkohë pak sa habitur me këtë ndodhi është edhe përfajsuasi i fshatit me tre gofcë, Sabit Zeka. Ta i kanë tokat mm. gjysën më tonë kufini, gjysën kitonë këta sërbë të këtuit, mm. edhe mujnë më dalë të tokat e veta, të levat e veta, që to kalimi i kemi po. Mm. A drejtë më zdreti më hi ilegalesht, është rast i parë. Me gjithëse në zonë kufitare, Zeka thotë së ndijen të sigurët pasi që këndë i pari patrullon policia, por edhe këfori.